Bashkia e Durrësit u prek më së shumti nga fatkesia natyrore e 26 nëntori 2019, me më shumë jetë të humbura e dëme materiale. E ndërsa jemi futur në vitin e 5 të mëngjesit të trishtë 26 nëntorit, kur toka u shkund, shumë plak të familjeve në Durrës janë ende të hapura. E tillë është edhe kjo familje në lagje me numër 16 të qytetit, e cila sot ndodhet në udhë të madhe. Banesa e tyre u dëmtua rënd nga tërmeti, por familjarët nuk kanë përfituar dot as bonus qiraje. Kryefamiliarja tregon momentet e vështira kur u dëmtua në krah si pasoj e rënjes së një pjese të tavanit. Nuk i merr masat për atë punë, vjen e shef e shkon, vjen e shef e shkon. Asë një sen nuk ban. Në lekë s'kemi në punë, vëtë që kom pa punë. Një qëni ri ka shkua e shketi si delë në lekë në napërun, asë për vetë, asë për ne. Por dhe pse Banesa u klasifikua me shkallë dëmi DS4, familja ende nuk ka marrë asë një fond për të riparuar Banesën. Vajza e familjes është detyruar që të vi nga emigrimi për t'i qëndruar pra nënës së moshuar dhe familjes së vllajt. Si pasaj, askush nuk i ka ofruar asgjë. Unë vi nga Gjermania për të pa mamin, shohim katastrofë. Nuk e di. Kemi arë këtu të gjithë shiu, këra poshtë. Shpia po shemet, nëna s'ka ku fle, shisi është bë. E shef dhe vetë në gjarjen. Kjo është cilësur shpia e vlerësuar DC4 nga ekspertiza dhe nga viti që është vlerësuar deri sot as një ndihmë. Ka qenë me qira dhe as bonus dhe as një lloj dhe është kthyer prapë në banesë pa banueshme, se kjo është e pa banueshme me sa shohim ne, se as një dhomë nuk funksionon. E gjithë shiu bje poshtë. S'mund të banojnë këto. Ajo thot se vëlla i saj ka paditur bashkin për rastin dhe ndonë se ka fituar gjyqin, asgjë nuk po përfitojnë. Vëlla i ka bo shumë manovrime dhe shofim shumë keq. Vëlla i ne kemi pas të smur, nëna smur, vetëm nosja me një rogë, roba qepsies mund t'ja dalin. Dhe ka hedh bashkin e Durrësit, vëlla i në gjyq, e ka fituar dhe shofim që Bashkia as një lvizje, e diramat lutëm, diçka më ndryshe, një këshu. To, ka qenë me qira, as qiran që kanë pagu, as i gjë. Nuk e di që atë themi. Me një të moshuar, djalin e sëmur, në këtë familje punon vetëm nusja e shtëpis, e cila nuk siguron do të ardhurat për të mbajtur shtëpin. Banesa duke se ka dëmtime nga të gjitha anët, duke mos ofruar siguri për familjarët. Por ata janë rikthyer për të banuar në të, pasi nuk kanë asnjë zgjidhje tjetër.